Problemet infrastrukturore dhe papunësia mbeten ndër çështjet më kryesore në Durrës që shqetësojnë komunitetin dhe ende nuk po gjejnë zgjidhjen e kërkuar prej tyre. Në rast se ulja e papunësisë lidhet me një sër faktorësh të tjerë ekonomik dhe social që boron kryesisht nga ndjekja e politikave shpesh jo efikase të ndërmarra nga qeveria, ajo e cila lidhet drejt për drejt me vizionin dhe politikat menaxherale të pushtetit lokal, është infrastruktura e përgjithshme rrugore, e lidhur kjo me të gjitha problemet që bartë në vetvete një infrastrukture pa zhvilluar, që nga kanalizimet, ndriçimi, gjelbërimi e tjerë. Situata mbetet tepër shqetësuese, sidomos në zonat periferike të Durrësit, ku dhe investimet në infrastrukturën rrugore kanë munguar apo kanë qenë me pikatore. Pamjet që shihni në ekran i përkasin rrugës së Ballgjinëve në lagjen 14 të qytetit, e njohur si zona e Shkozetit, ku banorët e kësaj zone përballen me një sër problemesh të lidhura ngushtë me mungesën e infrastrukturës rrugore. Përball këtij realiteti të zymt dhe zhgënjyes, banorët e indignuar shprehen se këtë gjendje e vuajnë për vitesh dhe pushtetarët kujtohen për ta vetëm në fushata elektorale dhe më pas gjithçka harrohet për të rikthyer në fushatën e radhës. Problemet kryesore të lagjes janë drita të rrugëve deri këtu, rruga nga këtu deri poshtë, plerat, grumbullimi i plerave nuk është në kohë, po është në gjendje të lirë, kanalizimet. Këto janë problemet kryesore të lagjes. Pra janë një sër problemesh, ju e keni ngritur zërin për këto probleme? Probleme, tashi ta themi hapur, do me thënë, vetëm në rast fushate afrohen personat për të kapur këto probleme që janë. Ka një 8 vjetë pakten, që janë të njëtë, 10 vjetë të njëtë probleme, deri më sot kjo është gjendja. Kur bje shi, bon, pelgje të mlaja, edhe s'kalem dot rrugën, edhe më përpara dun koshat e plerave, kazanat. Se ne në i qashlem në kazana, i bin qëndë në për dherë të shpive. Ne nuk është, rruga është për nut. Nuk në bo vite e vite se nuk po shtrohet. As kush nuk është interesuar? As një s'ka, kënë hu ka i qikë zhavor aty, dhe zhavori ka i kosh bo pelgje ma keqë. Edhe mi fjallë neve nuk në është opruvu asë i e kje po. Kanë ardhur vetë për fushata, i hedhin qakull, i shtrojnë, qakullin të dhe aqë. Filojnë shirat, filojnë prapë, avazi, shikoj gropat që janë, gjitha ne. Shqo që... Ka kazan plera është këtu në këtë zonë? Po nuk ka, mund të vetëm këtu, që janë rrugë asfalti, që është kjo rrugë e Shkozetit, ka, kërsa ne ka ne s'ka fare. Dhe ku i hedhin beturinat? I hedhin në këtu ku jam unë, për shumë, buzë e kurudhës. Vini marë në njëherë me makinë, herë i digin. Ju e keni ngritur zërin për këto probleme? Po s'ka du njëri këtë t'i ngritur zërin. Faktikisht lekët i marin të gjelbërimit, ku vjen puna. Pra sa vite e vuan i këtë situatë? Po, unë kam të paktën 20 vjetë që kam marë këtu. Dhe një të gjë. Shë që? Çdo gjë bëhet vetëm për fushat, për të marrë votat, pastaj shikojnë ne sapin vet ata që marrin votat. Shqipëria. Pushteti i cili do niveli apo ngjyrimi politik qoftë, duhet të jetë shumë i ndjeshëm ndaj halleve dhe shqetësimeve të komunitetit dhe të dëgjojë zërin qytetar, duke përmbushur në këtë mënyrë më së miri dhe misionin e tij drejt të cilit duhet të aspirojë.